Nga nesër nis vaksinimi masiv për moshën plus 60 vjeç në Shkodër, ku në fokus do jetë sëmundja kronik. Një gjë e tillë u bë ditën nga Arben Xhabia, krye vaksinator, pra njësisë kujdesit vendor Shkodër, ai bëri me dije se qytetarët do të njoftohen përmes mjekut të familjes. Nga nesër fillon në vaksinimi i moshave mbi 60 dhe do të jetë prioritet gjithmonë në sëmundjet kronik. Por jo vetëm këta, do të paraqiten pranë qendrave shëndetësore të qytetit dhe shtatit gjithë individët që kanë mbushur moshën 60 vjeç e sipër. Edhe mund të ketë pas refuzime, por shumica atyre që janë paraqitur pranë qendrave shëndetësore, por jo vetëm në qendra shëndetësore, edhe në banesat e tyre kanë shku infermierët, kanë shku stafi për të vaksinuar. Besoj se vaksina CoronaVac kineze, Sinovac. Qytetarët njoftohen nëpërmjet mjekut të familjes. Marrin njoftime dhe paraqiten në qendra shëndetësore për kocë. 15.000 doza janë bënë për gjithë qytetarët. Njoftimi vjen pasi shumë qytetarë janë të paqartë rreth mënyrës së vaksinimit dhe vendit ku do kryhet.